Bujqit e blegtorët shqiptarë që kultivojnë zarzavate apo rrisin bagëti janë të gatshëm të paguajnë taksa, por duan diçka në këmbim. Për të përfituar naft falas apo masat e tjera mbështetëse, gati 12.000 fermer të tjerë u pajisën me nip të vitin e fundit. Në fund të 2023-shit, numri fermave bujqësore të formalizuara arriti në mbi 96.000 nga pak më shumë se 84.000 në vitin 2022. Jemi shumë larg asaj që ta quajmë që është një ndihmë mirë ekonomike. Nëse një blegtor në rajon më përfiton nga 3 deri në 4 skema dhe në total arrin të marrë një vlerë financiare 3.000-4.000 euro për hektar dhe për krer baktie, do thotë që është një vlerë ekonomike që e mbështet aktivitetin e tij. Megjithatë, numri i fermave bujqësore të formalizuara vijon të mbetet 8 i ulët në raport me totalin. Referuar të dhënave nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, në vend ka rreth 355.000 ferma bujqësore, nga të cilat më pak se 27% janë të formalizuara. Skema subvencionesh janë minimaliste. Nëse do flasim për vendet fqinje, janë skema mbështetje dhe ekonomike. Kurse në Shqipëri, ju imagjinoni një fermer që ka 1 hektar pemtore dhe merr 70 euro si skem, çfarë do t'i vlente ajo? Për herë të parë këtë vit në skemën mbështetëse të bujqësisë u lejua edhe aplikimi në grup. Kjo me qëllim bërjen të mundur të përfitimit të këtyre të fundit dhe nxitjen e formalizimit. Po, për ekspertë të sektorit, kjo skem nuk i shërben formalizimit. Sepse ne duhet të nxisin fermerët të regjistrohen, të krijojnë shoqëritë e bashkëpunimit bujqësor, kooperativat, dhe jo nëpërmjet një dokumenti, bashkim nëpërmjet dokumenti që për mua quhet një bashkim informal. Nga skema mbështetëse në bujqësi dhe blegtori këtë vit, mesatarisht një fermer përfitoi vetëm 46.000 lekë.